din rona zu o mecea e. Jemi sot në emisionin Kultura Shqiptare, po ku ka më mirë se sa të jesh në zonën e Shqipërisë mesme? Kemi të ftuar Vani Gjuzi. Është kënaqësi dhe për mua. Ne kemi të ftuar një historian, Alder Vishi, dhe babajnë e tij, Nuri Gjuzi. Ka qenë gjyshi im, baba im, unë u bë katër breza me fjalë që. Si e dalluat që kishte talent? Po geni nelet me fjalë dhe do dalit, do vi kohë që del me fjalë. Edhe unë ashtu në përmjet babaj dhe kam marë. Është një diferencë shumë e madhe, apo jo, Bani? Qëfar ndodh me dasmat në Shqipëri? Sot jemi në kohën modern, dhe dasmat nuk janë, si që po thot babaj, që bëshin jashtë, më te për jashtë. Pak të unë e kam arrit dhe kohën që bëshin në përbaqa. Pse ishin pikërisht ato këngë? Qëfar histori e mbajnë ato këngë? Ndoshta Shqipëria mesme i kënaqë më shumë natyrës, dashnisë,